Lekse. Pra, 30 vjet, këta janë, e kanë përdorë për shtetin publik për të pasuru vetë. Dhe kjo është një nga qindra raste, se si këta e kanë vendosë gjithë shtetin në funksion të pasurimin familjes. Pra ndaj ju duhet ta kontrollojnë totalisht, pra ndaj në 2008 në ndryshu sistemi zgjedhor, dhe ai që merë gjitha vendimin politike, përqëndron dhe gjithë pasurin të familja vetë. Tani, mekanizmi, e tha dhe Zoti Qyno, mekanizmi, kryesisht i Edi Ramës, ka qënë, e kalojmë në këshill bashkjak, e kalojmë në qeveri, e kalojmë në parlament, dhe shpërndahet përgjësia, sepse kanë firmos gjithë. Ajo që pëndodhë, tani, qoftë me këtë çështje, qoftë me çështjen e sterilizimit, që ka quar një smathurje në SPAK, në rastin e sterilizimit, u arrestua gjithë bordi, kanë marrë gjithë vendimin, gjithë shkojnë për ndjekje penale. Pra, në këtë rast, e ka përdor këtë pushtetin publik, e ka përdor influencë e qeveria vetë për të pasur familjen e vetë, atëherë mban përgjësi ky që ka përdor këtë pushtet publik. Dhe po hap kjo derë, si shumë në fakt po hapet kjo derë, praktikisht këtu bien të tre këmbët e sistemit, sepse vërtet duke sigur janë shumë 30 vjetë, sigur ka pas shumë dinamik, po tre bura kanë qenë, tre katër bura kanë qenë. Sali Berisha, Ilir Meta, Edi Rama. Ka qenë edhe Fatos Nanoj për i periudhë të shkurtër, dhe praktikisht ka që mbaron gjithë historia e post-komunizmit shqiptar është kjo. Dhe këta mbajnë njëri tjetrin. Pra, këta shërbejnë si kolona që mbajnë njëri tjetrin edhe kulturalisht, edhe si model kulturor, po edhe me zulumet, kërcënojnë njëri tjetrin, kanë pas një pakt me njëri tjetrin. Kështu që duke rënë njëra këmbë, duke u krijuar edhe një precedent, hapet dera dhe krijohet mundësia që këtë fund që ka Sali Berisha sot, dhe duhet ta pranojmë që është fundi Sali Berishës, nesër shumë shpejt ka qenë Ilir Meta, dhe mu shpresoj më shumë herët e sa vonë, po herët ose vonë, do ta ketë edhe Edi Rama. Besartë.